Siç paralajmëruam në fillim të ftuar në këtë edicion, kemi Ministrin e Arsimit Abdyleqim Ademi, me cilin do të flasim pikërisht për themelimin e Universitetit të dytë në gjuhën Shqipe në Shkup. Zotë Ademi, mirëserdhet në studion ton në edicionin qendror informativ. Mirësugjet. Atëherë, siç njoftuam në fillim të këtij edicioni, qeveria ka miratuar propozimin për themelimin e Universitetit Nën Tereza në Shkup. Çfarë përmban konkretisht propozim ligji? Po me propozim të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, sot qeveria e Republikës së Maqedonisë kishte mbledhje enkas për miratimin e dy ligjeve, pra ligjit për themelimin e Universitetit Nën Tereza në Shkup dhe ligjit për plotësimin e ligjit për themelimin e Universitetit të Tetovës. Ka të bëj pra me themelimin e një subjekti të ri, një institucioni të ri të arsimit lart në gjuhën shqipe në Republikën e Maqedonisë, në kuadër të cilit do të ketë 5 fakultete ose 5 njësi, pra Fakulteti i Ndërtimtarisë dhe Arkitekturës, Fakulteti i Shkencave të Informatikës, Fakulteti i Shkencave Teknike, Fakulteti i Shkencave Teknologjike dhe Fakulteti i Shkencave Sociale. Ky universitet do të ketë gjithsesi 14 programe studimore në ciklin e parë dhe në ciklin e dytë. Ajo që është më e rëndësishme është që elaboratet të cilat ne kemi përgatitur si ministri, i kemi dorëzuar në Këshillin para akreditim dhe evaluim dhe nga i njëjti këshill si institucion ose trup i cili jep edhe vlerësimin për këto elaborate, kemi marrë edhe mendimin pozitiv dhe me miratimin e ligjit në parlament do të fillojnë edhe procedurat tjera për themelimin e këtij ose për funksionimin e këtij universiteti. Krahas kësaj, ashtu siç paralajmëruat edhe ju, është plotësuar edhe ligji për themelimin e Universitetit të Tetovës, ku themelohen dy fakultete të reja, Fakulteti Pedagogjik dhe Fakulteti i Bujqësisë dhe Bioteknologjisë. Risi në këtë ligj, gjithashtu është që Universitetit të Tetovës më i kthehet edhe emri original, emri në cilin është themeluar para 21 viti, dhe nuk do tjetë më në të ardhme Universiteti Shtetëror i Tetovës, por do tjetë Universiteti në Tetovë, ose Universiteti i Tetovës që në një farë mënyre kthehet në origjinën e tij. Ashtu. A është paraparë se ku konkretisht do të jetë objekti i këtij universiteti të ri? Për nevojat e universitetit në Shkup, tani më është miratuar plani urbanistik në ish kazerma në Ilinden. Plani urbanistik ka hyrë në fuqi dhe Ministria e Arsimit do të fillojë më njëherë procedurat për përpilimin e një projekti kryesor, ku do të vendoset universiteti i ri, do të jetë me hapësira të nevojshme për këtë universitet, ashtu si që janë paraparë në elaborat, ku përveç tjera do të ketë sigurisht edhe kabinetet dhe laboratoret për nevoja, sepse bëhet fjalë, ashtu si që dëgjuat, kryekëput për universitet teknik, dhe këtu jemi përcaktuar për këto drejtime, sepse shqiptarët, por edhe të tjera, por veç në shqiptarët kanë deficit të kuadrit për drejtimet teknike, kurse drejtimet teknike janë më atraktive për punësim, janë drejtimet në cilat çdo student i cili përfundon ose është inxhinier, ose vetë punësohet, ose gjen një vend të pune. Përkohësisht, sigurisht që ky universitet do të funksionojë në ndonjë objekt këtu në Shkup, ku sigurisht Ministria do të siguroj hapësirat e nevojshme. Parashihet që të fillojë nga në vitin akademik 2016-2017 dhe deri atëherë do duhet të rrjedhin edhe procedurat për regjistrimin e këtij universiteti. Zotë Ademi, si duhet të shihet themelimi i këtij universiteti të ri? Si konkurrencë ndaj UŠD-s apo edhe si përpjekje për rritjen e cilësisë në arsimin sipror në gjuhën shqipe? E para, ne nuk duhet të ikim konkurrencës, sepse konkurrenca sjell cilësi. E dyta, programet studimore dhe fakultetet e këtij universiteti nuk do të jenë të njëjta me ato që i ka Universiteti i Tetovës për momentin, sepse ne nuk duam që të dëmtohet në asnjë mënyrë asnjëri nga këto dy institucione, përveçanërisht Universiteti i Tetovës për cilin është sakrifikuar dhe është derdhur edhe gjak. Universiteti i Tetovës është një brend tani më i njohur, Universiteti i Tetovës është një projekt kombëtar i cili nuk mund dhe nuk guxon askush as ta rrezikoj me asgjë. Kështu që ne do të vazhdojmë ta kemi në fokus Universitetin e Tetovës për ta zhvilluar të njëjtin dhe prandaj kemi themeluar edhe dy fakultete të reja që i përmendëm më herët, por gjithashtu për nevojat e studentëve të Universitetit të Tetovës kemi siguruar edhe mjete financiare
e kemi përgatitur edhe projektin bashkë me Universitetin e Tetovës dhe shumë shpejt do të filloj edhe ndërtimi i një konvikti të ri për universitetin. Ditë më parë u hap edhe sala e sportit në universitet, disa terene tjera sportive, objektin e ka më të riun ose më modernin në Maqedoni, do të filloj ndërtimi shumë shpejt edhe i objektit të fakultetit të shkencave të mjekësisë, dhe në këtë mënyrë Universiteti i Tetovës do të zhvillohet dhe po zhvillohet edhe më tutje. Kurse Universiteti i Shkupit sigurisht që është një fryt që del nga Universiteti i Tetovës. Është një ëndër e çdo shqiptari, është një realizim i asaj ëndre dhe Universiteti i Tetovës ka kontributin e vet në përpilimin ose në përgatitjen e këtij projekti, por sigurisht që do të ketë nevojë Universiteti i Tetovës ta përkrajë Universitetin e Shkupit. Sigurisht që Universiteti i Shkupit do të jetë i ri, do të ketë nevojë për përkraje dhe unë pres që Universiteti i Tetovës kuadrët që janë të angazhuar aty ta përkrajnë sinqerisht Universitetin e Shkupit. Zotë Ademi, propozojmë ligji për Universitetin e ri, siç paralajmëruat edhe ju vetë, pritet të hynë në procedurë parlamentare gjatë ditës së nesërme. Por, a prisni rezistencë nga opozita maqedonase, nëse kemi parasysh atë se UŠT aso kohë u legalizua në presion të madh të opozitës së atëhershme? Po, t'jemi sinqert, nuk pres rezistencë, sigurisht që pres debat konstruktiv për nevojën e miratimit të njëjtit, pres kontributin e çdo grupi parlamentar, çdo subjekti politik që të miratojmë tekstin më të mirë të mundshëm, sepse universiteti nuk formohet ose nuk themelohet kundër askujt. Para se gjithasht themelohet si nevojë e kohës, si nevojë e analizave që ne kemi bërë që ka nevojë në Shkup të themelohet një universitet në gjuhën shqipe. Dhe besoj që çdo subjekt politik këtë do e përqafoj, do e përshëndes dhe do t'jep kontributin e tij që ligjit të miratohet sa më shpejt në parlament dhe të fillojnë procedurat për regjistrimin e tij dhe për përgatitjet për regjistrimin e studentëve të ri. Ajo që dua ta theksoj si moment të ri është fakti që nëse para 10 viteve ose 11 viteve kur legalizuam Universitetin e Tetovës kishim një atmosferë të tensionuar, ndoshta politike dhe reagime shumë negative, për momentin ato reagime nuk i kemi për Universitetin e Shkupit dhe pres që kjo atmosferë pozitive të përcillet edhe në seancat dhe ambientin parlamentar. Dhe nëse një subjekt politik i cili para 11 viteve ka bërë rezistencë për legalizimin e Universitetit të Tetovës, sot i njëti subjekt përkra themelimin dhe vendos për themelimin e një universiteti në Shkup. Kjo është ndryshim i ambientit dhe besoj që është një reflektim pozitiv. Atëherë unë ju falenderoj për praninë tuaj në këtë edicion informativ dhe ne ecim më tutje me edicionin tej. Faleminderit.